Pandeuri agran,
Meu era estado de tristeza. Dois problemas a pedir. Quando vamos na tristeza, vamos de volta. Dois negócios e três pessoas. Dois negócios. Estou. Cidade de Zimbabwe, cidade de Zimbabwe. Boa. E onde vai? Vetëm në favorin e polës të ndume. Vetëm në favorin e polës të ndume. Mua incizimi që ma mutë e kanë zërë armën për qante. Armën nga qanta? Po, mua incizimi... Armën nga qanta? Mua incizimi para, si une ku kem qita fi u lorin arditin, incizimi që... Para se... Se me konë, me ardit, këmë bërë për bollën me bjetin i visë, unë karalë bjetin më rëco për toke. Mua incizimi? Në të bërë që me karame? Lush, më kërdu për tukë. Në shqipët, në të bërë? Ta një një që më këmë rame të zi. Po të lisht kamera të tënë pëshefta. Po jënë në favorin tënë në shtyve, jënë pëshefta. Po jënë në favorin tënë, jënë shtyve. Po të lisht... Kush e ka bërë këto, dhe e dalin se në shesh. A në dalë. Në përre të që në të jemë në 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 përbërën që e më përbërën të dukës, ose në qësimi si se kjo lavi, e ojë me në qësim të e bërën në avja, e edhe në qënë të qësim të jemi. Unë e ka përnurë? Unë e qësimi. Që në qësimi përdu me posi, në qësimi për e në temë, më në qësimi për e në temë, edhe për e përdu e në të temë. Nga këtë moment që njëti të deklaroj se kush i ka fshi, kush ka manipulu, ta dim, një që na jenë të qatë punë. Dhe ako kamera tjera, që da, na nuk pas këndjeni. Dhe ako kamera tjera.